këtu, shikoni. Dje ose pardje Ramsi 4 ka pritur në vetë Charlesin, mbreti anglisë sako. Mund të më thua qa është kjo histori, vëlla? Dua këndvështrimin tënd për. Shiko, kjo është për njerëzit që ta kuptojnë, është kjo në kuadër të asaj që quhet Samiti Berlinit, që ka filluar në vitin. Po që u bën në Londër, po. A 2014, jo. Mblidhen njërë në vit këta. Iniciuar nga Merkeli, po pra. Edhe këta tash kur kam programuar paqe, i mbajnë në paqe. Kur ka programuar luftë, i mësojnë si t'i futin thikat njëri tjetrin këta të Ballkanit, si që ka ndodhur gjithmonë. Dhe ajo takimi, u mbajt një takim aty në Chatham House, dhe më pëlqevi... Chatham House, për ata që s'din anglisht? Chatham House është një think tank... House është shtëpia? Që quhet... Chatham? Kështu quhet ajo si pas... është think tank? Po, është think tank, është e pavarur në pamjet të jashtme. Shiko, ka qenë një shoqëri sekrete që quhet Round Table, që e krijoi dinastia mbretërore britanike, para se të fillonin luftrat e Transvaalit, luftrat bojere në vitin 1888-1900, ku Afrika e Jugut ju mor boerve ose holandezve. Instituti mbretëror për çështje ndërkombëtare Chatham House. RIA quhet, Royal Institution of International Affairs. Dhe është krijuar nga ky që ka krijuar atë që quhet Tryeza Erumbullakët, dhe është ky që ka këto minerat tashit s'po më kujtohet emri i tij, dhe disa lordë dhe disa njerëz të rëndësishëm në drejtimin e financierëve të City of London krijuan këtë institucion, kurse në Amerikë krijuan një paralele të këtij për të krijuar Deep State-in në Amerikë, pra që të kontrollohej nëpërmjet RIA-s, të kontrollohej edhe Amerika, dhe homologja e Amerikës që vareshe nga Londra ishte CFR ose Council on Foreign Relations, e drejtuar nga koloneli Edward House në fillim në kohën e presidentit Wilson, i cili është presidenti parë që ranë në skllavërinë e Deep State-it në Shtetet e Bashkuara, ai presidenti Wilson. Dhe këtu tash kjo është shtëpia ku bëhen planet e Britanisë si një perandori ku sperëndonte dielli kurth, paktën deri luftën e parë botërore, dhe bëheshin planet për kolonit. Për shembull, pas 50 vjetësh Shqipërinë do t'ja kalojmë në një marrëveshje për shembull Rusisë ose Turqisë, ose për 100 vjet, kupton? Këtu bëhen planet. Dhe këtu është rregulli Chatham House-it, kur mblidhen këta, caktohen nga kryesisht nga dinastia financiare dhe dinastia mbretërore antarët e saj, dhe kur vjen në vend të maskuar me maska, dhe thonë ato ide të tyre dhe marrin vendime, dhe vetëm kryetari Chatham House-it njifet se kush është. Dhe këta të tjerët nuk e njohin njëri tjetrin. Dhe merret vendime aty dhe fillojnë, thonë për shembull që ky plan për këtë koloni do fillojë pas 10 vjetësh dhe brenda 20 vjetësh duhet të realizohet. Rregulli i Chatham House, do me thënë, aty ku mund të flitet lirshëm, për pa cituar emra, e bën atë një vend ku zhvillohen diskutime konfidenciale për tema të ndjeshme. Ky është rregulli. Po, dhe është edhe një gjë, për shembull, nëse ti e merr vesh për shembull që kolegu jot thot diçka për Shqipërinë, si do vej fati i Shqipërisë, dhe ti e merr vesh se kush është ai, ti mund ta përdorësh këtë informacion, por nuk e drejtuar se kush e ka thënë aty në rrugom. Ky quhet ai rregulli Chatham House-it. Po këta janë të maskuar. Tashi fakti që këta i marrin në Chatham House, i marrin domethënë duke thënë që këto janë kolonitë tona. Më kupton? Domethënë që kur vete ke Chatham House është fyerje, kupton? Sepse për shembull një amerikan nuk shkon ke Chatham House, sepse konsiderohet sikur është koloni e Britanisë. Më kupton? Po kjo është, kupton? Po një francez shkon atje? Për shumë prezidenti i Francës ka qenë? Një francez mund të shkojë për shembull me këta të Bashkimit Evropian, atje mund të shkojë sepse ka çuar këta atje në koloni, kupton? Po normalisht nuk hyn një francez aty, sepse aty hyn, domethënë ajo konsiderohet që këtu hyn vetëm ato që janë kolonitë Britanisë. Po kush është tjetër këtu me Ramsin? Me Ramsin katër, kush është tjetër këtu? Po janë këta të Bosnjës, Maqedonisë. Janë gjithë liderat Ballkanit. Serbisë, Shqipërisë dhe Malezi. 6 vendet. Ky është procesi i Berlinit. Tashi dy gjëra kam konstatuar unë mbas vizitës së Trumpit në Britani. Trumpi mbas vizitës së Trumpit në Britani, shkoi kryeministri albaneze i Australisë në shkroi marrëveshjen me Shtetet e Bashkuara ku Britania dorëzoi Australinë për të shfrytëzuar
këto burimet e mëdha minerale nën toksore dhe mbi toksore të Australisë, kanë bërë marrëveshje të mëdha me Shtetet e Bashkuara. Dhe ndërkohë, Hillary Clinton që ka thënë këtu në parlamentin tonë që ju do jeni 300 vjet me ne, ka thënë 2-3 herë, do jeni 300 vjet me ne, duket sikur ajo i ka dhënë Australinë, Amerika i ka dhënë Ballkanin, Britanisë. Edhe i ka thënë mere Ballkanin, mirë pa Australinë, do më si që bëjmë pazare, tha. Qartë. Sepse kjo këtu ka qenë zonë me ndikim Amerikan. Edhe tashi, këta i kanë thirur aty, Rama doli foli dhe aty në Chatham House, në një intervist, të them të vërtetën nuk më pëlqevi, megjithëse nga pamje jashme kishte, do më thënë, jo, të them të vërtetën, është elegant, pa bark, do më thënë, me këpuc jo me atlet. Jo, më pëlqevi këtë radhë, ishte... Si veshje, thot isi. Jo, edhe ka trupi, si atlet, po ta shikosh në atë reklamën, ishte fare pa barke, kështu do më thënë që e prezantoj vetëm fizikisht. Vesh dhe gjëra të gjera, jo? Vesh dhe veshje të gjera, ka dhe veshje të gjera. Jo, shikoja atje është pa bark fare, është... Edhe e di unë se ka thënë dhe disa në podcast që rini 3 ditë pa ushqyer e kështu, janë disa agjërime që bëjnë që i kanë dhe rezultat. Dhe për atë admiroj, bravo i qoftë, është një nga gjërat e ralla, do më thënë që unë e lavdëroj. Kurse atje është sjellë si një fëmijë për këdhelur, për shkak se ky nga që ka shumë vite kryeministër dhe ka marrë pjesë në shumë këto, se këto bëhen çdo një vit, këto të summitit të Berlinit, dhe nga që është si me eksperiencë dhe e ka kuptuar që nuk është çështje teknike futja në Bashkimin Evropian. Realizimi i kaq pikave, i kaq nën pikave, këto siç ta kam thënë unë, që janë gënjeshtra, kjo është për arsye politike, vendimmarrje. Këta nuk marrin vendim. Më pëlqevi ai kryeministri i Malit të Zi. Ndërsa Rama pranoi pasi bën një pyetje që quravitej se ne ty më në be, po të mos kemi të drejtë të vetoje, e kështu, edhe kurse ai tha, nuk jam dakord tha me kryeministrin Rama, tha, që ne tym dhe të mos kemi të jemi të persekutuar aty brenda. Më mirë nuk ky më tha, se sa të tjerët kanë të drejtë të marrin vendime mbi ne duke që në be tha, dhe ne tha mos kemi fuqi të marrim vendim për të tjerët tha. Edhe ai citoi për këtë, sepse ja kishim bërë këtë propozim kryeministrit të Estonisë në Mosgaboj, të këtyre vendeve baltike, e citoj kryeministri i Malit, edhe tha, këtë propozime ja kam bërë dhe aty, tha, po i s'ka pranuar, tha. Edhe unë nuk e pranoj, tha. Ose do ju, tha, si gjithë të tjerët, tha, ose nuk ky. Aty Rama u përpoj të talte, tha, juve... Jo, Montenegro edhe, aty u tal keq. Po mirë, atëre, ajtë të talim dhe Shtetet e Bashkuara, me që kanë 2 emra, ose Britaninë e Madhe, se Britania e Madhe, Britania e Madhe. Tashi nuk janë në këto sillesh si fëmijë për është dhe bulliste, do të bjerë në sy, është dhe bulliste. Po pra, do të bjerë në sy me ca tipik shqiptar, si ata nxënësit e katrave, bullizëm bjerë në sy në mësues. E ka të lindur. Domethënë me ca veprime shumë të papjekura. Duhet të jetë shumë modest. Pyetja ime para se të bëj pyetjen, se pse, pra, cila është rëndësia që të presim mbreti Anglis në Chatham House, e thua ti, Chateau House, po më vjen informacion për më thonë, për ty janë to, Sir John Sowers, ish drejtor i MI6-ës, prit mos në të preta njëse, ish drejtor i MI6-ës, Shërbimi Inteligjencë Sekrete Britanike, dhe aktualisht senior advisor, pranë Chatham House-ët, për të thënë se kushtat e brënda. Gjithashtu, që është kjo Dam Dean Julius, Dam, është emri? Dame, du të dhe Dame, shkruhet Dame. Dame, Dean. Dean Julius, si pas një artikulli ka punuar për Cian, më vive anglisht, për nuk i them dot, throughout, a varjet care air, si cilët zë care air? Carer, shdo me thëmë. Karier, po. A, karier. Care air është karier. Fyta. E shkruar gabim në fakt. Anglisht e shpërgjisht e shkruaj keq në fakt, po këtu është shkruar vërtet shumë keq. Pra, throughout a varied care air, carrier. Julius has worked for the CIA. Ma përthem pak sa kotë lutem, se mua më binë anglisht. E mu punon për CIA në thotë ju emri cjeka Julius, që më të? Dhe Sir Richard Dearlove, ishte kreu i MI6-ës që nga vitin 99 dhe në vitin 2004.
Dakor, më kanë qenë kreu të... Nuk kaloj dot informacione, se të janë perla. Se këto vërtetojnë komplet gjithçka që thot. Po ndërkohë pra, po tani ta ka mbruma policia, pse do të jenë atje te kjo lloj Të cilat... organizate, Po të cilas, shiko, cia është deep state i mi thellë, diti ku nuk ka deep state, vetëm në anglisë ka deep state. Më kupton, se gjithë deep state i botë është krijuar që t'i shërbejë anglisë. Shtetet të cilat duan të kemë pavarësi kanë deep state. Edhe në Shqipëri, për shembull, kush është deep state? E diti kush është deep state në Shqipëri? 2 institucione janë deep state. Dona Gaçi. Kush është Dona Gaçi deep state? Jo, e para është OSB Odiri, që certifikon zgjedhjet, është deep state, kupton, i botës. Po ti mund të fitosh, po të certifikon, të bere këte, bere atë, janë të pasë, s'ta jep atë mandat. Tani ishte i rënd raporti, po prapë certifikon. Ky është deep state i ndërkombëtarëve, kurse deep state i brendshëm është SPAK-u. Është SPAK-u deep state i brendshëm. I brendshëm, po ndërkohë kujdes, me mbështetje, po i brendshëm që punon për ata. punon për ata. Në këtë kuptim. Po gringot pra e komandojnë, çfarë thashëm? Mosadi nuk është. Apo bashkë. Edhe janë dhe si janë. Po shiko, CIA nga Mossadi komandohet, kështu që edhe po të thuash CIA, Mossadi ke them. Çfarë perle, më Cako, çfarë perle, më. O Cako dëgjoj. Unë desha të bënja të Pegaso, ty ta mësosh se si përgjohet edhe CIA dhe MI6 me sistemin, me teknologjinë e Mossadit. Mos japim ka shumë kënaqësi publikut, t'i japin me pjesë, burr. Jo të gjitha në një ditë, se është gjëna. Edhe publiku i shet ngopet. Kemi hap tema dhe për Simpsonat duhet bërë. Ti se, unë e di që ti je pafund vëlla, ti je si ato pesaret që po të hapesh nuk mbarojnë. Meta, pse u godit thua ti, se me qënë se... Ja, tani do im të Meta. Jo, vetëm i fjalli dhe ikon. Jo, nuk do ikësh ti. Se do ikësh, a? Të ikon, do t'ju letë lirë se shumë folë. Mire, të një sekund, të ndrojët fabula tani po flet Cako për Metën. Fabula e Cakranit. O, jo, në falet, jo, prit, stop. Prit, se Metën e kemi fabulën e dytë. Fabulën e parë kemi tjetër gjë. Mirë, plasë të Metës para, let jo. Të Metës para, pra të fundi plasë tani. Një sekund.